Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ishte rikthyer takimeve me qytetarët, në një kohë që përfaqësues të PD-s flasin për aksion të fortë gjatë muajve të vjeshtës. Në takimet me qytetarët, Basha ishte rikthyer akuzave ndaj kryebashkiakut Vanjush Dako, ndërsa ka prekur sërish çështjen e teatrit kombëtar. Çështja e teatrit kombëtar është teja për të rikthyer shtetit ligjor ose fundi i shtetit ligjor, i shtetit shtetës dhe fillimi i një diktature të krimit, e cila atë që po bën me teatrin, ne sot apo me konat tuaja, me shtëpitë tuaja, kemi arritur aty ku nuk kemi më. Sepse Tirana nuk do të ndalet, dhe Vanjush Dako nuk do të ndalet. Kohë nuk i ndalëm ne. Kreu i demokratëve tha se Shqipërisi duhet një qeveri ku kryeministri dhe ministri brendshëm të mos të jenë të lidhur me krimin. Ai shtoi se prioritet duhet të jetë ekonomia e qytetarëve të zakonshëm.